E filloj të marr telefonata tuaja se më ka marr malli, më ka marr malli. Plus 3-3-4-8-7-5-7-6-7-7, thirja parë për sot, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush në thret? Jo, frat, Shaqer dhe Molli. Po si e Shaqer? Mirë jemi me shëndet, fandejt. Që e një arbe në pa dohë në qëtë Po në telefonaj prej fshatit Glogovic, komuna Prishtinës. Ma e për dhe njerë emni në fshatit? Fshati Glogovic, jo Glogovic, po Glogovic, komuna Prishtinës. A ka në e emër tri këj fshati, apo kam... Ja, pe një 67 djetë që i komune me qytamën, me qytamën e Molnan. Ti Shaqer Glogovica Glogovic, s'ka ndryshu në isa. Ja s'ka ndryshu, vëllë, sukur në kohët babzyshit, halena ka lënë që ashtu dhe së dhe kësaj ditë. Ok, të regom që është problemi atje? Arbenin dërum, unë për cilë e këgjë shumë emisionin e ju i për të ndrejten, po kem një problem me një rrugë, diku në konja dhe mije 200 metra prej asfaltit. Jemi një atë dy shvijatri që atë mundohë me ka pak me bodë shka, po me bëjësie, me fenë, kosh, kryt, nuk e këthen pej neve, asë. Po edhe jemi, se nuk e di, sincerisht, po të nuk e di adhe në rëmë, ku ka, këj fshatë i bjen ka prapashtisa. Ka prapashtisa, po pedit, është pedit, po bishetë. Po, e, gati thuj se jemi zonë kufitare që atje, bile ples të në herë, o në shalë që drenit e këne në kanë thonë, ka gardhe shkavët. Oke, okay, kuto. Po, sinqerisht po të thamë, po ta shefin në përmesjo që di është hera por që ju thirë, kësha pas dëshirë nëse mundët në ekipi ju i në i ditë, më kontaktu në telefon me mu, po se jam pensioner, jam bati havgji, i shumë dollë, po, veç me po, këtu është ka pej thamë. Tregom, sa shtëpi jeni në Glogovic? Po, për momentin jemi një 14 shtëpi, 15, është një asfalt, po, t'jem korekt, është një asfalt që e lirë komunën e Prishtinës me komunën Kamenicës, është për mes shatit. Pa, të është bukur rrugë e mira, jo, po. Po, mirë, po, për tëmë, degzime kështu komunën e Prishtinës, që s'pa thamë ma herët, ma përpora, veç pej luftës e tek nenaj, pas në vitin 2016, është hi është bo një hapje e trasejës. Okay. Po, ja kemi në bo mjetë me asfaltua, ja, ne, ja, këne në adhe, po të ndrejten, jemi metë që ati asë po kemi të njefë, asë po kemi... Një pytje kam, a jetojnë aty 16 familje, apo jo? Jetojnë, unë e vlonë e kam aty meret me sera, me pe, me perime, po... Unë e vetë kum pasë deri para një viti 17 që pala, për të më shkak i rrugës më ka doshtë, po me hjek se... E kuptoj, për ideja është, a kanë betur 17 familja, a jetojnë, a ka fmi, apo janë vetëm një që vinë për turizm, se është shumë rëndësishme këtë të dhjë. Ja, t'jam korekt, jo 17 shpi, se ata vinë edhe ma shumë kështu vikendeve, po janë 12 shpi që jetojnë aty. Një ndërta kum qenë edhe unë te para një vitit, i kom pas po 16 që përta qëmë shtore, shkaki i rrugës, kom pas kontrat me drejnën që kanë qenë shumë korekt, po të më sinqeresht. Jënor dhe kanë marë qëmëshin, po rruga tu deformua, tu prishë dhe dikur ta jala, e ta vesh në qështë dhe asfalti, dhe kështë që mu ka dosht për të ndrejten me jekë vlava, shtatë jetu, janë 12 shpikitar. Po për ku e kam fjallin për qatë pjesë të rrugës, janë 3 shpi, është në vlavë një djali mizës dhe një kusheri tjetër, a djali mizës i ka të kur vëtë, në qimë kusheri bletë, po thëmë, nuk më ka metë kur gjë tjetër kërën, po, bële me vlavën po bisedojnë, thashe, është thashe, këtë të vëllet si thashe i ka, thashe për anë kejsa për krejtë okay, për të vëllën. Ok, qërë të mirë, do të provoj të adresoj në bisedën e radhës me drejtorin. Faleminderit shumë. Plus 3834877567 plus 3834837101.